Po, ta përfshim pak Alkitën te kjo, po, se e pashë do të ndërhynte. Po Alkita. E para, domethënë, besoj që zonja e ka pasur fjalën për klasat kolektive, të cilat ekzistojnë në shkolla, të cilat kanë një numër të vogël nxënësish, dhe detyrimisht ose në zona rurale, të cilat janë të detyruara që të bëjnë një mësues marrje të disa cikleve shkollore. Dhe kjo është e gabuar, faktikisht. Sepse duhen marrë masat e njëherëshme që këto klasa kolektive nuk duhet të ekzistojnë. Mund të bëjë fëmia e klasës parë. Por ç'është kapacitetesh? Absolutisht, absolutisht. Ndërsa për sa i takon mësuesve, jam dakord që mësuesit duhet marrin trajnimet, por sot koha, sepse çdo lloj trajnimi është me pagesë dhe mësuesi duhet të ndërveçohet në rast parë që të jetë i aftë dhe për atë që kërkon vërtet koha, duhet vetë të trajnohet, të krijojë mundësi vetes. Dhe ndaj them që kjo varet nga dëshira e domtuesit. A ka kohë? Ndoshta këtë donte ta kthente pyetje, pra ka kohë mësuesi me gjitha këto angazhimet që edhe të trajnohet dhe të investojë më shumë? Absolutisht. Nuk i dalin. Këto trajnime duhet të ofrohen nga agjencitë përkatëse, sipas nga Ministria e Arsimit, që jo gjithmonë mësuesi duhet shkojë me pagesa për të marrë këto kredite, që nganjëherë i përdor për të mbushur dosjen në raste kualifikimesh apo në raste fikzimesh kur vjen fillimi i vitit. Duhet kemi parasysh për sa i takon letrave. Letrat janë një angarim vete, po flas të pak në gjuhën e rrugunit e përditshëm, angarim vete. Të paktën këtë vit na u hoqën ato portofle mësuesve, u hoqën që ishin thjesht një fiktivitet i gjallë dhe nuk i hoqën atë mësuesin. U hoqën portofolet e zënë. U hoqën që ishin fiktivitet i gjallë, një kohë e humbur dhe e çuar dëm, si për nxënësin edhe për mësuesin që i duhet kontrollonte çdo detyrë të nxënësit, që mund të ishte edhe profitej. Të bëjë një ndërhyrje në një farë mënyre. Po. Për sa i takon regjistrave, lutem ta përfundoj mendimin. Për sa i takon regjistrave, më në fund si vjet u vendos që regjistri të jetë me nota. Por ju shtua Smithi, por mos harron që deri tani ka çaluar shumë puna me Smithin, sepse thash është ai problemi infrastrukturës dhe ne kemi manin që t'i bëjmë gjërat shpejt, por pa u rregulluar sistemi i plot. Po pra, diskutoni ju për shembull këto me